është dashur që procesi mësimor të filloj të hënën, por prindrit e fshatit kanë vendosur që fëmijët ta bojkotojnë procesin mësimor, deri në ndërtimin e shkollës së re. Kjo për shkak se shkolla e vjetër e fshatit Batllavë të Pudijevës i ka sëmurë nxënësit e saj, për arsye të plore që ka shkaktuar invertari i vjetër i asaj shkolle. Unë mas po i kam dy nipa, janë në shkollë, ata janë smutë për asme, se kanë morë asme për plani, eshin edhe vetë në shashkonin të shkolla e vjetër. Me dokument, me krejt për mjeku, krejt për planit të shkollës e kam. Pse s'ka kusht elementare për shesni dhe vetë, kjo është të merë. Nuk ka kusht e s'ka, është veç në përfundim e siper. Janë të rezikum për telat të rrymës dritare të thyme, për jashtë ato është rruga ofër këtu, gjitha, janë të rezikum gjitha mënyrat. Se komuniteti i fshatit ka vendosur që të jetë i prerë në vendimin e tyre e tha edhe Fahreddin Jashari. Të kemi vendosur pika parë është që më marë vesh katune, kretë, për më smiqu shkako i kushteve. Atje s'ka kushte, asë një me vogla nuk ka për me viju mësimin fëmija. E për Harisën, në dzënëse e këti fshati, përfundimi shkollës së re do të thotë shumë. Unë po kam qenë më ndërtu kje shkollë, sepse atje është shkolla shumë e vjetër. Menaxheri kompanisë ndërtuese tha për Tribuna Channel se punimet do të kryhen deri më 15 shtator. Po në bazë planit dinamik ka qenë projekt 3-vjeçar. Në bazë hetimeve të mjeteve, edhe tash ne kemi përgatitur gjithë punën me 15 shtator që janë gatshme. Krasnishi fajsoi banorët e fshatit për shkak të problemeve të tyre në kundërshtitje rreth vendit ku është vendosur parcela për ndërtimin e shkollës.